Njësër surprizash janë rezervuar për qytetarët e Tiranës në natën e ndërimit të viteve. Festa do të nisë në orë 23 mbrëmjes së 31 ditorit me koncertin e vitit të ri në sheshin Skënderbej, ku do performojnë këngëtarët më të njohur të muzikës shqiptare, Gjetar Selimi dhe Luana Vjolca, por edhe DJ-t më të preferuar të momentit. Kësaj atmosfere do t'i shtoj magjin spektakli i fishek zjarëve, që do të nisë me numërimin brapsht dhe do kulmoj në qastin e ndërimit të viteve. Natën e ndërimit të viteve ka një program të ndryshëm artistik. Kush nuk e ka këshiuar akoma magjin në sheshit, i ftoj të gjithë qytetarët vinë të bëhen pjesë, sepse sot është koncerti Butës dhe Ikidës, për një grup mosh pak më të re, kurse pastaj, si që tha dhe ju vetë, natën në ndrimit viteve, është magjia dhe spektakli fishek zjarëve, ku pras kësaj shfaqe të jashtëzakonshme, do ketë edhe performanca artistike nga Luana Vjolca dhe Gjetar Selimi. Kë sporti dhe aktiviteti fizik për gjithë komunitetin, kështu që do jetë edhe vitit tjetër një vit i mbushur plot me aktivitete, por pak më karakterit sportiv. Festa do të favorizohen edhe nga moti i mirë i cili gjatë 3 ditëve në vijim parashikohet të jetë me diell, ku temperaturat gjatë mesditës do të shkojnë deri në 19 gradë Celsius dhe 5 gradë gjatë natës.